LSDM-ja me platformë për Maqedoninë Demokratike, Zaev nuk përjashton vazhdimin e publikimit të bombave. Rigrupime partijake, të shkohet apo të mos shkohet në zgjedhje. Përmendore shqiptare ende në Itali, Bashkimi Demokratik për Integrim dhe VMRO DPMNE nuk gjenë zgjedhje. BDI vazhdon prezantimin e programeve, kritika për ngjecjen e projekteve të deritanishme kulturore. Vazhdojnë operacionet policore në Bruxell, i dyshuari kryesori sulmeve të Parisit u arrestua dje. Skandali me parajsën fiskale, Kamerun, më fajsoni mua. Rrëzohet autobuzi në Peru, vdesin 23 persona, lëndohen 32 të tjerë. Pas dy dekadave, rinovohet tereni i stadiumit në Tetovë. Përshëndetje shikues të nderuar dhe mirë se vini në magazinën informative të orës 18:30 minuta. LSDM-ja me 13 parti të tjera nënshkruan platformën e quajtur për Maqedoninë Demokratike dhe të Lirë. Përmes kësaj platforme LSDM-ja kërkon zgjedhje të ndeshme dhe demokratike, mediume të lira dhe objektive, luftë pa korrupsion, pa kompromis kundër krimit dhe korrupsionit dhe institucione të pavarura. Në rast të ndalimit të veprimtarisë së prokurorisë publike speciale, Zaev nuk përjashtoi mundësinë e publikimit të materialeve të tjera të përgjuara. LSDM-ja sot në Shkup me 13 parti të koalicionit nënshkrua një platformë me anë të së cilës do të përpiqen të luftojnë, siç thon nga partia, deri në fund për çlirimin e vendit nga kthetrat e partisë në pushtet VMRO-DPMNE-s. Kryetari LSDM-s Zoran Zaev tha se populli në Maqedoni jeton në diktaturën e VMRO-DPMNE-s. Celoto naše obshchestvo se naogja Tër shoqëria jon gjendet në diktaturën e bandës kriminale në qeveri, dhe mundemi të shqirohemi vetëm nëse bashkërisht dhe fuqishëm rashtohemi pas lera dhe principeve demokratike të kësaj platforme. Kushti kryesor që LSDM-ja me 13 partnerët e koalicionit të marrin pjesë në zgjedhjet e 5 qershorit, është pasrimi listës zgjedhore, mediume të reformuara dhe shteti të jetë ndarë nga pushteti. Njëkohësisht, Zaevi deklaroi se në rast se qeveria ndërmerr hapa për shfuqizimin e ligjit për prokurorinë publike speciale, atëherë siç tha ai, do të vazhdohet me publikimin e bombave nga ana e opozitës. Nëse iqet prokuroria publike speciale dhe kthehen materialet, atëherë zona Zaev do të vazhdojë me publikimin e bombave. Njëkohësisht, si stam, do t'i përdorim të gjitha metodat dhe mekanizmat që kemi në dispozicion. Unë i lusht një gazetarit t'i pyje si Nikola Gruevskin, Sasha Mjalkovin, Gordana Jokolovskin dhe të tjerët, pse deri më sot nuk kanë dhënë materialet e përgjuara tek Prokuroria Publike Speciale, një moment i rëndësishëm që të gjithë e harrua. Ndërkaq, VMRO-DPMNE-ja tha se do të përgjigjet me shkrim ndaj këtyre akuzave. Ndërsa në lidhje me listën zgjedhore, lideri opozitar deklaroi se vështirë që KSZ-ja do të arrijë të përfundojë deri më 16 prill me kryqëzimin e të dhënave nga institucionet prej në terren dhe kontrollin e gjithsej, siç tha ai, 232.715 votuesve. Kryetari LSDM-s Zoran Zaev edhe njëherë ftoi të gjitha organizatat joqeveritare, shoqatat civile, partitë politike dhe qytetarët të mos marrin pjesë në zgjedhje, siç thaj, jo demokratike, jo të drejta, të cilat qeveria do të organizojë më 5 qershor. Por VMRO-DPMNE përmes një komunikate e quan Zaevin një kriminal të falur, ndërsa banda kriminale e LSDM-s siç qëndron në shkrim dhe elementët e tyre nuk do të mund të shmangen gjyqit të qytetarëve. Zaev dhe LSDM nuk do të arrinë të pengojnë të drejtën më të lartë demokratike të çdo qytetari që të shfrytëzojë votën e vet për të vendosur mbi të ardhmen e vet, theksohet nga VMRO-DPMNE. Nga ana tjetër, Lëvizja për Reforma Partie Demokratike Shqiptare dhe Besa për krahin qëndrimin e ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian në lidhje me zhvillimet rreth procesit të zgjedhjeve. Për LRPDSH-n nuk ka kushte për pjesëmarrje në zgjedhje, por pret epilogun e listës zgjedhore, ndërsa Besa ditëve në vijim pritet që të vendosë për pjesëmarrje në zgjedhje. Mbrëm, Lëvizja për Reforma në PDSH në një takim të jashtëzakonshëm në Tetov ka diskutuar mbi pjesëmarrjen ose jo në zgjedhjet e pritshme të 5 qershorit. Qëndrimi ende nuk është përfundimtar, ndërsa nën kryetari kësaj partie, Dukaqin Osmani, thotë se pa reforma në media dhe pa një listë të pastër zgjedhore, LRPDSH nuk do të jetë pjesë e zgjedhjeve. Qëndrimi i partisë sonë mbetet konsistent se ne jemi për zgjedhje me standarde të plotësuara. Dijen edhe konstatimet e
personave, pra të faktorit ndërkombëtar, pra ambasadorëve të BE-s dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, se lista zgjedhore ende nuk është e pastruar dhe se reformat në mediume janë larg plotësimit të standardeve, që realisht është minimumi i plotësimit të standardeve për para se të caktohet një datë që të shkohet në zgjedhje me standarde të plotësuara. Ndërkaq, zëdhënës i lëvizjes BE-sa, Faton Fazlio, thotë se për momentin nuk ka kushte për pjesëmarrjen e kësaj partie në zgjedhjet e 5 qershorit, mirë po vendimi përfundimtar do të dihet ditave në vijim. Data e 5 qershorit nuk dallon asgjë nga data e 6 prillit. Edhe ne si lëvizje BE-sa konstatojmë se nuk kemi kushte për zgjedhjet e drejta, të lira dhe demokratike, mirë po për pjesëmarrjen tonë në zgjedhjet e 5 qershorit, do të marrim pjesë apo jo, do të vendos Këshilli i Përgjithshëm i Lëvizjes BE-sa. Gjykojmë si lëvizje BE-sa se nuk mund të shkojmë në zgjedhje ku edhe një herë do të legjitimojmë manipulimin, do të rizgjidhim kriminalet dhe do të nëpërkëmbet vullneti demokratik i qytetarëve të Maqedonisë. Zëdhënës i Fazliu paralajmëroi se ditëve në vijim pritet mbledhje Këshillit të Përgjithshëm, ku do të merret vendimi lidhur me pjesëmarrjen ose jo në zgjedhjet e 5 qershorit. Nga ana tjetër, lideri i partisë më të madhe opozitare LSDM, Zoran Zaev, deklaroi sot se disa herë janë takuar me partitë opozitare shqiptare dhe i ftoi jo vetëm partitë shqiptare, por të gjithë partitë tjera, të cilët ndajnë vlerat demokratike, që të bashkangjiten thirrjes së tij për mos pjesëmarrje në zgjedhjet e 5 qershorit. Platforma dhe grupacione partijake për ose kundër zgjedhjeve. Partia Baçevic shkon në zgjedhje. Pavle Trajanovi nga Lidhja Demokratike po përgatit platformë me parti të Bllokut të Djathtë, qëndrimi i të cilave është të mos shkohet në zgjedhje, ndërsa partitë më të vogla opozitare u bashkuan platformës opozitare të drejtuara nga LSDM-ja. Partia Lëvizje Popullore për Maqedoninë e Janko Baçevit në zgjedhjet e 5 qershorit do të dalë vetme. Baçev thot se betejë zgjedhore do të jetë e rëndë, veçanërisht me partitë satelit të pushtetit, por megjithatë do të shkojnë në zgjedhje sepse konsideron se kështu mund të dilet nga kriza politike. Në të mosillon verova dhe ka sozra momentut. Lëvizja Popullore për Maqedoninë beson fuqishëm se ka ardhur momenti që populli ta shkatërrojë sistemin dypartiak në Maqedoni, ku për 25 vite në pushtet ndërrohen VMRO DPMNE-ja dhe LSDM-ja, ndërsa vendit nuk po ecën mirë. Gjithashtu, paraqitja jonë në zgjedhjet e 5 qershorit është në frymën e angazhimeve tona në raport me krizën e thellë politike, ku ndodhet vendi i bllokuar. Alternativa e Re, lideri së cilës është Gjorgjo Roçanec, është pjesë e platformës politike për Maqedoni Demokratike. Orovçanes dhe partia e tij nuk do të marrin pjesë në zgjedhjet e 5 qershorit, duke mbështetur qëndrimin e opozitës se nuk janë krijuar kushtet për organizimin e zgjedhjeve demokratike. Sot e kësaj dite nuk kemi listë zgjedhore të vlefshme dhe nuk besoj se deri ditën e zgjedhjeve do të ketë. Sot e kësaj dite nuk kemi ligj për media dhe deri në këtë moment nuk kemi demokraci në vend. Në një ambient të këtij zgjedhjet nuk do të jenë të besueshme dhe nuk do të përmbushin kodeksit demokratike. Partia e Pavle Trajanovit, Lidhja Demokratike, bashkë me disa parti më të vogla nga Bloku i Djathtë, është në fazën përfundimtare të përgatitjes së një platforme për dalje të përbashkët në zgjedhje. Qëndrimi i Trajanovit dhe i partnerëve të tij është të mos shkohet në zgjedhjet e 5 qershorit. Qëndrimi ynë i fortë është se nuk janë siguruar kushte për zgjedhje demokratike dhe të besueshme. Për këtë arsye, deklaroj se nuk do të marrim pjesë në zgjedhje që duhet të mbahen më 5 qershor. Konsideroj se është absurde të merret pjesë në një garë politike të ndrequr ku praktikisht dihet rezultati. Përndryshe, në platformën e Trajanovit hyn partia DOM, Të Bashkuar për Maqedoninë, Alianca për Maqedoninë Pozitive, Digniteti, si dhe partia Frodem. Përmendoret ose planet për ngritjen e tyre përsëri tem debati nga strukturat e dy partnerëve të koalicionit qeveritar, BDI dhe VMRO-DPMNE. Fjala është për tre monumentet e figurave historike shqiptare që duhet të vendosen në Shkup e që nuk dihet për fatin e tyre. Eksponentët e VMRO-DPMNE-s dhe BDI-s nuk po mund të parafrojnë qëndrimet në lidhje me përmendoret që duhet të vendosen në Shkup, mbase si rezultati ngjarjeve në Butel për Kryqin dhe në Fushë-Topan për Shqiponjën. Prefekti i Shkupit Kotse Trajanovski i pyetur se a do të ketë ndryshime në vendim të Këshillit të Qytetit të Shkupit për Shqiponjën në Qajër dhe Kryqin në Butel, u përgjigj se çështja nuk bie në kompetencat e tij. Sot do të diskutohet çështja,
Kemi biseduar dhe janë marrë vendimet ashtu siç janë. Ne treguam që nuk është në kompetenca tona. Treguam që qyteti i Shkupit nuk ka inspekcion ndërtimi, por inspekcionet e ndërtimit janë në kompetenca të komunave. Për fat të keq, un kam kërkuar që rrugët që janë në kompetenca të qytetit të Shkupit të bien në kompetenca të qytetit dhe të ketë inspekcion ndërtimi që të mundemi të ndalojmë ndërtimet e paligjshme. Ndërkaq lidhur me planet për vendosjen e tri përmendoreve të figurave historike shqiptare në kuadër të projektit Shkupit 2014, Bekim Nëziri nga BDI thot se do të dërgoj një delegacion në Itali për të parë nga afër deri ku kanë arritur punimet. Delegacioni i Bashkimit Demokratik për Integrim u heqën nga Ministresha për Pushtetit Lokal, do jetë në vizit kësaj jave, do të thënë, në Itali, ku prej se afërmi do shohim se ku janë punimet edhe të sigurohet çështja e transportit dhe besojmë se kjo çështje do të zgjidhet shumë shpejt. Nuk mund t'ju tregoj afat thash delegacion i Bashkimit Demokratik për Integrim, këtë javë do jenë prezent atje, do i shohim punimet dhe do organizojnë aspektin e transportit për të sjellë në Republikën e Maqedonisë. Tre përmendoret janë të Pjetër Bogdanit, Josif Bagerit dhe Nexhat Agollit që duhet vendosur në për lokacione të caktuara të kryeqytetit. Çështja nuk po gjen zgjidhje në disa vite të kaluara, ndërsa as autorët e përmendoreve nuk kanë njohuri më shumë se çfarë po ndodh. Zëvendës kryeministri dhe ministri i Financave Zoran Stavrevski sot foli për masat dhe aktivitetet që Maqedonia i ndërmerr për krijimet e vendeve të reja të punës në sferën digjitale. Ai tha se arsimi dhe aftësitë janë një nga faktorët kryesor për zhvillimin e çdo vendi dhe se në këtë mënyrë rritet kapaciteti për inovacione dhe teknologji të re. Ai bëri komente gjatë një seminari me titull Europa Digitale, politikat rinore për prosperitet në organizim të Bashkisë Rinore Demokratike të Evropës dhe Unionit të Forcave të Reja të VMR Rod DPMNS. Në kuadër të konsolidimit të plan programit zgjedhor të Bashkimit Demokratik për Integrim për zgjedhjet e parakoshme parlamentare të 5 qershorit, kanë vazhduar takimet e hapura me target grupet. Sot BDI organizoi një debat në lidhje me angazhimet në sferën e kulturës për 4 vitet e ardhshme. Mirpo personalitetet të kulturës kanë qëndrime kritike ndaj angazhimeve të BDI-s në fushën e kulturës. Ish ministrat e BDI-s u mblodhën përsëri. Kësaj radhe të gjithë anëtarët e shtabit qendror zgjedhor u mblodhën në një vend për të debatuar mbi arritjet dhe planet në sferën e kulturës. Takimi me një grup artistësh dhe njerëz nga fusha e kulturës synonte përpilimin e një drafti për projekte dhe aktivitete në kuadër të platformës zgjedhore të këtij subjekti politik. Kuadri që bart postin më të lartë për çështjet e kulturës në ekzekutiv nga kjo parti foli për plan programin zgjedhor për 4 vitet e ardhshme. Është segmenti kulturës dhe këto objektiva duhet t'i arrim me qëllim për ngritjen dhe kultivimin e vlerave tona në përgjithësi kombëtare, shpirtërore e tjerë. Në një nga një do të prezentojmë objektivat para grupeve të interesit, para intelektualve dhe punëtorve në kulturë. Në këtë panel ishin tëftuar veprimtar shqiptar nga fushat e ndryshme të kulturës në vend, por jo të gjithë ishin të pranishëm. Ndër të tjerat, mungoi edhe Bajrush Mjaku, drejtori i Qendrës Teatrore për Fëmijë në Shkup. Ai është të paarsyeshme pjesëmarrje në këtë debat, pasi që shpreti revoltuar nga ndarja jo proporcionale e buxhetit nga Ministria e Kulturës, siç thot ai, dhe sekretari Shehabi nga partia qeverisëse që përfaqëson shqiptarët në këtë dikaster, nuk ka arritur të përmbush këtë kërkesë. Ka vite tanë që thaj kokën për muri me njerëz cilët janë kompetent në Ministrinë e Kulturës për të shëndruar qendrën teatrore për fëmijë në teatr për fëmijë dhe ku deri më sot qeveria, jo kjo sot, po sot e 50 vjetë mrapa nuk ka mendu kur se duhet të themelohet apo të institucionalizohet një teatr për fëmijë. Mjaku shprehet se akoma nuk ka marrë miratimin nga ky dikaster për institucionalizimin e qendrës teatrore për fëmijët shqiptar. Kjo nënkupton se nuk mbështetet financiarisht nga Ministria e Kulturës, por vetëm merr një shumë simbolike prej 500.000 denarësh në vit, që sipas tij nuk i përmbush as shpenzimet e mirëmbajtjes. Hapja e llogarive jashtë vendit dhe formimi i kompanive offshore është një gjë legale, por investimet me këto para në Maqedoni janë jo legale. Ky është qëndrimi i një pjese të pjesëmarrësve në debatin e mbrëmshëm në Click Plus. Këta e vënë në pikë pyetje edhe rolin e shtetit në legalizimin, siç thanë, të parave të dyshimta.
Motivet përse dikush dëshiron t'i fshi paratë e veta janë të ndryshme, por kjo është praktik në të gjithë botën dhe Maqedonia nuk bën përjashtim, thot profesori universitar Vanço Uzunov. Sipas tij, është normale që njerëzit e pasur të kërkojnë mënyrë t'i largojnë paratë prej drejtorive tatimore të vendeve të tyre, ku tatimet arrin prej 50-70% të përfitimeve. Kënas ne ta motivacija ta? Tek ne motivimi nuk është i tillë, jo vetëm në Maqedoni, por në përgjithësi në Ballkan, madje edhe në ish vende socialiste. Kjo është kështu për shkak se kemi tatime relativisht ulëta. Tatimi është 10% dhe kështu është edhe të shtuqojtur të parajsa tatimore. Te ne motivimi nuk është që të iket tatimit, por të iket transparencës, duke mos pyetur se kush është pronari i pasurisë dhe as për origjinën e asaj pasurie. Analisti ekonomik Suad Misini nuk pajtohet në tërësi me Uzunovin dhe pohon se kompanit offshore që i kanë qytetarët Maqedonas në botë janë pothuajse të gjithë jo legale. Unë nuk mendoj se kjo është legale. Kur një njeri jeton këtu, atëherë nuk është legale. Këtë mund ta kontestojmë edhe nga aspekti juridik. Nuk është legale që ndonjë i panjohur të paraqitet si investitor. Në këtë lloj të vendeve, ai konsiderohet si investitori huaj dhe investon në shoqëri aksionare, deri fabrikash dhe hotelesh. Për Vanet Cvetanovin, ish drejtori i drejtorisë për parandalimin e larjes së parave, shkaku kryesor për biznesin jo legal të kompanive offshore është, siç thot, fakti që vetë shteti e pengon luftën kundër këtij biznesi. Ai thot se deri në vitin 2008, numri i raporteve që transaksionet e dyshimta në Maqedoni ka arritur në jo më shumë se 20 raporte në vjet. Në vitin 2008 kishim rreth 250 apo 260 raporte nga vetë subjektet, të cilët kanë vërejtur diçka të dyshimt në punën e klientëve të tyre dhe kanë dorëzuar raporte deri te drejtoria. Në pajtim me ligjin, drejtoria ka bërë analiza financiare dhe numri i raporteve nga drejtoria për zbulim financiar deri te Ministria e Punëve të Brendshme u rrit 10 herë më shumë. Megjithatë, numri i padive penale nga ana e Ministrisë së Punëve të Brendshme të lidhura me larjen e parave ishte 0%. Gazetarja e portalit Nova TV, Sashka Cvetanovska, thot se, pavarësisht se institucionet kompetente i ndjekin gjurmët e parave, megjithatë ajo nuk beson në zbardhjen e drejtë dhe ligjore të ndonjë biznesi jo legal të offshore kompanive të shtetasve Maqedonas. Ish guvernatori Petar Gushev nuk lejoj që një kompani offshore të hap bank në Maqedoni sepse kompania nuk arriti të dëshmoj origjinën e parave. Sot kemi situatë kur këta të ashtu quajtur investitor dhe offshore kompani nuk janë vetëm partner dhe nuk ndërtojnë vetëm ndërtesa, objekte, hotele në kushte më të favorshme. Ata drejt për drejt janë partner të qeverisë, si për shembull është video lotoja e Maqedonisë. Për kundër vështirësive, bashkëbiseduesit u pajtuan se me gjithatë shtetin mund të gjej mënyrë të dëshmoj se biznesi me offshore kompanit në Maqedoni ka qenë legal apo jo. Presidenti i Republikës së Maqedonisë Gjorgji Ivanov, edhe pse ishte i ftuar që të marrë pjesë në inaugurimin e homologut të tij Hashim Thaçi, ai nuk shkoi në Prishtinë. Nga kabineti i presidentit Maqedonas thonë se kanë njoftuar paraprakisht se presidenti Ivanov nuk do të merrte pjesë në inaugurimin e Thaçit për president, sepse ai ishte në samitin ekonomik euroaziatik për që rregullisht mbahet në Stamboll të Turqisë. Kabineti i këtij të fundit ka dërguar përfaqësues të një niveli më të ulët në ceremoninë e inaugurimit në Prishtinë. Ky veprim sipas analistëve nuk shkon në favor të raporteve të mira ndërfqinjësore, por përkundrazi çon në ftohjen e tyre. ...24 migrant nga Afganistani, Siria dhe Pakistani janë zbuluar sot në një kamion me targa serbe në afërsi të vend kalimit kufitar në Tabanoc. Ministria e punëve të brendshme kumtoi se herët në mëngjes rreth orës 4:15 minuta nënpunësit policor kanë vërejtur të parkuar një automjet transportues Fiat Ducato me një gomë të shfryrë në autostradën Kumanov Tabanoc dhe janë nisur drejti. Personi i cili ka drejtuar automjetin me njëherë ka filluar të ikë. Gjatë kontrollit automjetit janë gjetur 44 emigrant të cilët janë arrestuar në sektorin për punë të brendshme në Kumanov për procedurë të mëtejshme. Këshilli Republikan për Siguri në komunikacionin rrugor sot prezantoi dy fushata. Qëllimi kryesor është vetëdijësimi dhe parandalimi i fatkeqësive rrugore dhe këto pritet të realizohen brenda 6 muajve të ardhshme me reklamim në për billboarde dhe rrjetet sociale.
Në tre mujorin e partë të këti viti, janë regjistruar gjithsej 35 viktima si pasoj aksidenteve rrugore. Këto të dhëna i publikoi Këshilli Republikan për Sigurinë e Komunikacionin Rrugor, i cili bëri dhe prezantimin e dy fushatave të reja. Qëllimi kryesor i tyre është edukimi i shofereve për parandalimin e përdorimit të telefonave celular gjatë vozitjes, si dhe ngritjen e vedijes për pasoja që mund të ndodhin nga sjellja e tillë. Kryetari i Këshillit Stojqe Stamenkovski theksoi se duhet angazhim nga institucionet që të ndëshkohen shoferët që thyen rregullat në trafik për të arritur rezultate më të mira në parandalimin e fatkeqësive rrugore. Është e nevojshme që Ministria e Punëve të Brendshme edhe më tej të vazhdojë në mënyrë aktive ta zbatojë ligjin dhe ta sanksionojë shkeljen e rregullave. Kështu që konsideroj se me punë të vazhdueshme të Ministrisë së Punëve të Brendshme, institucioneve dhe Këshillit Republikan për Sigurinë e Komunikacionit Rrugor mund të arrijnë efekte pozitive në sigurimin e trafikut. Sipas rezultateve të anketës së Këshillit Republikan për Trafikun, 86% janë përgjigjur se kanë bërë shkelje të rregullave të trafikut, derisa 85% janë përgjigjur se ndonjëherë kanë ngarë veturën në ndikim të alkoolit dhe 63% të shoferëve kanë përdorur telefonin celular gjatë vozitjes. Kurse përthyerje të rregullave të trafikut, sipas statistikave të Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe të publikuara nga Këshilli Republikan për Sigurinë e Trafik, për 3 muajt e para të këtij viti janë dëshkuar rreth 32.000 persona. Përleshjet fizike mes adoleshentëve, sipas psikologëve, ndodhin për shkak të edukatës jo adekuate familjare. Këtë e konstatoi psikologja Mirjana Jovanova, e cila arsyet e kësaj dukurie në mesin e të rinjve i ndërlidh me edukatën familjare. Drejtori ekzekutiv i ndërmarrjes së transportit publik Igor Janushev për televizionin 21 thotë se këto incidente brenda autobusëve të kësaj ndërmarrje shënojnë rënje në këtë vit, ndërsa pjesëtarë të shoqërisë civile mendojnë se incidentet në mes të rinjve janë të mundura pas zgjedhjeve gjatë këtij viti. Si pas psikologove, incidentet si ai fundit mes tifozëve të klubeve sportive ndodhin për shkak të mungesës së edukimit në rrethën e familjes. Vendosja e kamerave nëpër autobuset, si pas drejtorit ekzekutiv të kësaj ndërmarjeje, Igor Janushev, ka ndihmuar policinë në identifikimin e autorëve të veprave të dhunshme. Në numër më të madh të rasteve, videomaterialet e autobusëve kanë ndihmuar shumë policinë, sepse aty vërehet qartë se çfarë sakt ka ndodhur gjatë incidenteve. Varet se kush çfarë ka bërë dhe mendoj se më shumë kanë ndihmuar në zbulimin e detajeve të incidenteve. Për psikologën Mirjana Jovanova, të rinjtë e pasqyrojnë edukatën jo të mirë familjare në jetën shoqërore, dhe kjo sipas saj paraqet një prej arsyeve pse të rinjtë manifestojnë sjellje agresive. Mislim deka odgovor u trezhi të shumë të aprashenje. Mendoj se përgjigje që ndronë tek pyetja se si kanë mësuar atë sjellje agresive. Ndoshta duhet ne më të moshuarit të marim pak më tepër përgjegjësi në edukimin e fëmijëve dhe t'ju tregojmë se si duhet i zgjidhin problemet e tyre në jetë, si duhet të ballafaqohen me problemet. Ndërkaq, aktivisti Xhabir Deralla mendon se edhe këtë vit mund të ndodhin incidente të tilla gjatë periudhës para zgjedhore. Këto situata për ne nuk janë të panjohura. Proceset e zgjedhjeve gjatë viteve të kaluara transferohen në stimul etnik dhe fetar. Kujtojmë mirë përleshjet nëpër autobus, rastin Mosra dhe rastet të tjera që udhëheqin në mënyrë spektakulare gjatë periudhave zgjedhore dhe ndodhive të mëdha politike. Ndërsa drejtori i ndërmarrjes së transportit urban Janushev jep të dhëna për ndodhitë e kësaj natyre nëpër autobuset e qytetit. Ai thekson se edhe prej vitit 2007 e deri në vitin 2014 ka ndodhur rreth 15 sulme fizike ndërmjet udhëtarëve, ndërsa në vitin 2015 ka ndodhur rreth 40 raste të tilla. Ai thotë se këto incidente kanë ndodhur mes nxënësve të shkollave të mesme, të cilët për shkak të adrenalinës sipas tij nxisin incidente të tilla. Dje ishte dita ndërkombëtare e Romëve për rëndësinë së cilës nuk dinë shumë pjesëtar të këtij komuniteti në Maqedoni, ndërsa vazhdojnë të jetojnë në kushte substandarde. Lagja e Romëve në Saraj vazhdon të jetë në kushte të njëjta si edhe para 4 muajve kur e vizituam. Mungojnë koshat e mbeturinave, rrugët janë të pashtruara e për më tepër mungon edhe kanalizimi. Da ti kajam, nje sme diskriminirani. Zashtu? Zashtu sme Romi. Me këto fjalë na pritën Romët e lagjes në hyrje të Sarajt.
4 muaj më parë, ekipi televizionit 21 vizitoi lagjin e Romëve në Saraj. Ankesat e tyre ishin se në vendin ku banojnë mungojnë kushtet elementare për jetesë. Rregullimi i rrugës ishte ndërprerë deri në hyrjet e lagjes së tyre, kanalizim s'kishin dhe as vend ku të hidhnin mbeturinat. 4 muaj pas transmetimit në televizionin 21 të kronikës së parë në lidhje me gjendjen e kësaj lagje, asgjë s'kishte ndryshuar. Mbeturinat e grumbulluara në një vend ishin aty dhe kanalizimi mungonte. Në atë kohë, kryetari i komunës së Sarajit tha se do të ndërhyej që të zgjidheshin problemet aty ku do të shihej e nevojshme. Një nga banorët e kësaj lagje thotë se askush s'ka shkuar të vizitojë për të parë kushtet në të cilat i kalojnë ditët. Fëmijët e tyre lozin nëpër mbeturina të cilat janë mbledhur grumbull pranë shtëpive të tyre si rezultat i mungesës së koshave. Ata frikësohen se edhe mund të sëmuren. Komuna nuk je pas kosha asgjë. Ku ti hedhim beturinat, ti ham, ku ti hedhim? Nëse hedhim në Vardar, në Gjobisim. Por banorët e rreth 50 shtëpive të kësaj lagje, si probleme dhe më të madhë e theksojnë mungesën e kanalizimit. Ende me kova mundohemi. Ne jemi në shekullin 21 dhe në vend të kanalizimit përdorim kovat. Problemi me kanalizimin nuk nxirret në pah vetëm nga komuniteti rom i kësaj lagje, por i ka rënë në sy edhe banorëve të tjerë. Ata thonë se askush nuk kujtohet për hallet e tyre deri në momentin e zgjedhjeve. Madje shtojnë se makinat zyrtare shëndrohen në taksi kur është në pyetje votimi. Çfarë, a ki kona gjë, çish rrojnë ata? Nga dorina zvend më marr, pas kina komun. Komun skina. Në lidhje me ankesat, përgjigjen nga komuna e Sarajit na e dha kryetari i kësaj komune Bekim Murati. Ai thotë se në të ardhmen do të investohet në të gjitha vendbanimet që përfshihen në kufit e kësaj komune, për probleme që do të konstatohet se është e nevojshme ndërhyrja. Kuptohet që 98% e popullatës janë shqiptare, por nuk bëj dallime mes nacionaliteteve, por nuk e mohoj faktin që edhe 98% e popullatës janë shqiptare këtu dhe konform nevojave dhe kërkesave të tyre, çdo herë kemi intervenuar në ato vende ku kemi konstatuar se është mëse e nevojshme ndonjë investim konkret. Lagje e Romëve është pasqyra e hyrjes në qytetin e Shkupit dhe në Saraj. Banorët kanë jetuar për vjet të tëra pa kushte elementare për jetesë dhe njëjtë gjë vazhdon edhe sot. Kryetari i qytetit të Shkupit Koce Trajanovski vizitoi punimet në komunën e Gjorçe Petrovi, të cilat janë në fazën e dytë të ndërtimit që kanë të bëjnë me zgjerimin dhe përmirësimin e infrastrukturës së bulevardit të Radhët Partizane. Punimet do të bëhen në rreth rrotullimin e ri që gjendet në Porta Vllahet deri tek rreth rrotullimit të Kisha Shën Petar dhe Pavle. Rruga në të dy anët do të ketë vendkalim për bicikleta me gjerësi prej 2 metra dhe rrugë përkëmbësor me gjerësi prej 3 metra. Për ndriçimin rrugor të kësaj rruge do të investohet 3.2 milion denar dhe i gjithë projekti do të kushtojë pothuajse 37.5 milion denar. Jose Mourinho ka deklaruar se ditët në vim do të vendosë për cilin klub do të punojë sezonin ardhshëm. Portugezi i njohur për karakterin e tij rebel dhe jo konformist, në një intervistë për të përditshmen spanjolle Rekord tha se ka marrë shumë oferta për klubeve të ndryshme dhe se shumë shpejt do të vendosë për të ardhmen e tij. Dua të punoj dhe do të punoj, ka marrë oferta dhe ato shumë serioze, por do të mendoj mirë para se të marr një vendim. Ditët në vim unë dhe vetë dhe e gjithë bota do të kuptojmë se për kë do të punoj, deklaroi Mourinho. Përndryshe për të ardhmen e Mourinhos, media të ndryshme me kanë spekuluar se ai do të marrë timonin e Manchesterit, por së fundmi edhe klubet spanjolle si Real Madridi dhe Valencia janë bashkangjitur betejës për Mourinho. Kryetarja e komunës së Tetovës Teuta Arifi dhe përfaqësues të Federatës së Futbollit të Maqedonisë bën sot pranim dorëzimin e fushës së re sportive të financuar me mjete nga projekti Hat-Trick i mbështetur nga UEFA. Kryetarja Arifi tha se komuna i dëgjon kërkesat e qytetarëve, ndërsa la të kuptohej se nuk është lehtë të arrije sukses brenda 4 viteve për atë që nuk është realizuar dhe punuar për 20 vjet. Ne sot e promovojmë dhe marim në përdorim terenin e stadiumit, ashtu si që thash, pas 20 vjetë mos investimi dhe mos prekje në këtë drejtim, kështu që nga dalë do të arim edhe në vendet tjera ku ka kërkesa të kësaj natyre. Normalisht që ne imi presim kërkesat e qytetarve. LSDM-ja me platformë për Maqedoninë Demokratike, Zaev, nuk përjashton vazhdimin e publikimit të bombave.
Rigrupime partijake, të shkohet apo të mos shkohet në zgjedhje. Përmendore shqiptare ende në Itali, Bashkimi Demokratik për Integrim dhe VMRO DPMNE nuk gjejnë zgjedhje. BDI vazhdon prezantimin e programeve, kritika për ngjecjen e projekteve të deritanishme kulturore. Pas pak mund të ndisht në emisionin social edhe unë jam këtu, ju falenderojmë që përzjodhe televizionin 21 të informuarim e ngjarjet më të fundit. Mirëmbrëmje.